Muaj të torë do të siel vjeshtën e vërtet. Temperaturat do të ulen dhe qadra do të duhet t'i marim me vete. Sinoptikanët parashikon që javën që vjen të kemi reshë shiu disa ditë më ravë e marta dhe në vijim për një periud 4 apo 5 ditore do të kemi krejtështë ndryshim të tablosin sinoptike pas si presim ardhje në një sistemi të dendur vrënd i cili gjatë ditës mërkur dhe ditës e njëte presim që t'na si e lisasim të konsiderushme të reshjeve. Gjatë muajt e torë, para shikoj t'je disime normal përsa i përket të reshjeve, gjithashtu vlerat përsa i përket temperaturave do t'jen shumë pran vlerave normale klimatike. Por fundjava e pare muaj të dytë të vjeshtës do të jetë me djelë dhe e përstatëshme edhe për ata që duan të shkojnë pra ndetit. Fundjava në thjelë kryesisht më të këthjelët, e shtuna do të jetë me këthjelim edhe vranësirat të djeta, ndërsa dita e djelë do të jetë kryesisht me djelë pjesë rrishë për zonat lindore, ndërsa pjesa me madhe unë të sirës përëndimore do të paracitet në ndikimin e motit me djelë. Temperaturat e ulta dhe moti tipik i piki vjeshtes do të mbizotëroj edhe në rajon, në Kosovë dhe Macedoninë e Veriut.